Një projekt i ri që synon rigjallërimin e turizmit dhe promovimin e trashëgimisë natyrore e kulturore do të implementohet në Kalan e Lezhës, çka pritet të japë një tjetër impakt edhe për vizitorët. Ky investim synon të rikonstruktoj dhe të vërë në funksion Muzeun Arkeologjik Mesjetar në afërsi të Kalas. Konsiderimi i këtij projekti është një mbështetje shumë e madhe për Lezhën. Në kuadrin e turizmit, si që thatë, ka vlera të jashtëzakonshme, sepse turistët që vinë në Lezhë nuk vinë vetëm për detin, por vinë edhe për disa element të larmishëm të trashëgimisë kulturore që ne kemi, dhe duke i lidhë këto edhe me Gjakovën. Ne jemi dy qytete të jashtëzakonshme për nga potenciali i vlerave kulturore, artistike, trashëgimisë kulturore, historike, dhe ky vend është një ndër vendet historike ku është simbol i qendresës së shqiptarëve në shekuj kundër regjimit turk. Dhe ku më mirë se kaq element arkeologjik të hershëm mund të ekspozoheshin dhe mund t'ju bëshin të ditur gjithë atyre që vinë jo vetëm nga jashtë, por nga gjithë Shqipëria. Gjakova me këtë projekt synon me e rindërtu qendrën e zejtarve, ose dhomën e zejtarve, e cilë është djeg gjatë luftës, dhe është djeg qëllimisht, edhe është një ndër objektet e rralla, të pak tam duket vetëm dy objekte kanë mirë pa u djeg. Kam pas knajsin të vizitoj Gjakovën më përpara, të takoj kryetarin edhe grupin të cilit përpunon pas ti projekti, të njife me objektivat e projektit dhe çfarë po bëhet me këtë fond që po caktohet për këtë projekt. Kam vërejt që në qëndrimin tim që gjitha bashkitë e Shqipërisë, sidomos të Lezhës dhe Gjakovës, kanë pas një zhvillim shumë mirë për sa i përket edhe projektit në fjalë, domethënë zhvillimin kulturor, dhe kjo është mirë për shtetet gjithashtu, po edhe për ndërsi. Është mirë t'i rrim afër qytetarëve, jo vetëm në kryqytet, por edhe në komunitetet në rrethe, dhe përfaqësuesve të tyre të jenë të mundur të shprehin propozimet e tyre për të hedhur sa më përpara në këtë lloj projekti. Implementimi i këtij projekti pritet të ketë një impakt të menjëhershëm për turistët, pasi nevoja një muzeu në afërsi të Kalas Mesjetare është parë si një nevojë e hershme.